Nisemi, duhet ngjitur gjithë kjo kodra. Po kusht, do ta mbajmë krah. Ti alma do lodhesh një çik. Kishim lajmëruar fshatarët, do na nxirrin ndonjë mushk. Krahat janë më të sigurta që mal. Ky është buzë dhe nuk bën shaka. Morë shoku mësues. Urdhëro. Gjernë mulliri mund të shkojë te karrocë. Mirë mos tem, po ku ta gjejmë se? Po këtu afër ndërtohet rruga. Dhe fshatarët i marrin ngurt me karrocë. Po shkoj ta marr. E po shok, shlodhën e pak. Kështu fitojmë gjysmën e rrugës, që nga mulliri i fshatit nuk është larg. Shtrijeni minë karrocë, mos lëkunde dhe bie. Jo, ai nuk duhet shtrirë, por po deshe të gjagja, po i punë karrocët ta mbaj. Mira, e le ti pa e shoqja bashkë me Arçunin, kurse të tjerët le të vinë me kemp. Op. Radio Shok. Nisemi. Nisu qështë. Ngjasin. Vëllezit gjithnjë ngjasin. Shumë faleminderit, Gjagjo. Na duhet një tezgë, ndryshe se shpijem dot. Po shko njërë të nga mulliri Gjaslanin, mos gjithë në një. Do vidhe unë, Gjagjo Rusen. Haj. Interesante. Me gjithë është të në centrali, imbeti mulliri Gjaslanin. Për ndero, shoku mësus, nuk ka gjë më të abitshme se jeta. Unë kujtova Arif, kush e di që do thoshin. Po, po. Jeta është një gjë e abitshme. Unë, more shok, që thoni ju në fillim, kam qenë me ata që e ndiqnin për ta vrarë Ibrahimin. Erë të mbajtë unë shokë mësus. Ka koqë po e mbëm ti. Skajgjë. Hajde këndeja. Thank you.
Kjo fytyrë me sa duke të ngullë thellë në kujtesën time. Pra ndaj unë nuk mund të mos e bënja këtë bust. Kur e mbarova, ndjeva si kur u qtirova nga një detyre malë. Nuk e di. Dhe që në valë rëstemi të busti të vëllatë. Ne na falni se nuk jemi se krajine. I kujt është kjo busta? Është Ibrahim Kovacit. Mësus, nëse të japim të pi? Alma, mësoje të fut buzët drejt në burim se t'i shijoj më shumë. Ja kështu. Po shok, që lodhem pak të rënduajt? Po, gruri bjerë të mirë. Genci! Thank you.
kur ta merë në sonte në shtëpi. Nuk bënën, ai nuk është vetëm juaj. Ai është i të gjithëve. Mirë, le të qëndroj këtu.